Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Gjithçka ka rrezikun e vet, ja çfarë do t'ju ndodh nëse merrni para të gjetura në rrugë. Kur gjeni para ose bijuteri në rrugë, nuk duhet t'i merrni pasi mund të sjellin edhe fatkeqësi. Parimet e feng shuis bazohen në energji, të cilat edhe objektet mund të thithen nga pronari më parshëm, veçanërisht nëse jeni prej metali ose prej druri. Prandaj nëse gjeni një artikull që ju pëlqen, është më mirë që ta shmangni atë. Në të shumtën e rasteve është një shenjë e keqe dhe është veçanërisht e rëndësishme të mos sidhni sende të tjera në shtëpi për të mos prishur harmoninë dhe mirëqenien në shtëpisë së suaj. Ky rregull vlen veçanërisht për sendet si parat, pasqyrat dhe bijuteri. Prandaj është e rëndësishme që të tregojeni të kujdesshëm dhe në disa raste të mos i merrni ato, pasi mund të sjellin edhe fat të keq dhe fatkeqësi, duke pasqyruar gjithmonë edhe fatin e personit që i ka pasur ato më përpara jush. Para. Sipas besimit feng shui, monedhat e vogla metalike, si dhe kartmonedhat prej letre, mund të thithin energjinë e personit që i ka mbajtur me erët së fundmi në tuar. Besohet se nëse gjeni një monedhë në rrugë, është lumturi, por në fakt është një burim energjie i panjohur, të cilën me siguri nuk dëshironin ta kishin në shtëpinë tuaj. Andaj tregoni të kujdesshëm dhe nëse janë në vlera të vogla të monedhave, mos i merrni, pasi mund të pasqyroni edhe fatin e personit që i ka pasur. Pasqyra. Besohet se pasqyra sjell veti fatkeqësie, veçanërisht kur ajo thyhet. Është sigur që ky artikull lëshon një sasi të caktuar të energjisë dhe sipas parimeve të feng shuis, ekzistojnë udhëzime të veçanta se ku duhet të pozicionohet pasqyra në shtëpi, për të mos tërhequr edhe energji të këqija, të cilat mund të dëmtojnë edhe mirëqenien tuaj dhe të ndryshojnë rrënjësisht fatin tuaj. Bijuterit. Besohet se bijuterit thithin energjinë e pronarit të tyre të parë, veçanërisht kur janë prej ari ose argjendi. Si fillim mund të jenë bijuteri familjare që janë përcjellë brez pas brezi, duke thithur çdo herë gjithmonë më shumë energji të reja. Edhe pse për disa njerëz besohet se bijuteri sjell lumturi, në fakt mund të jenë një burim energjie negative. Andaj tregoni të kujdesshëm ndaj sendeve që gjeni, në mënyrë që të mos përcjellni energji negative në shtëpinë tuaj. Gjetja e monedha ose parave në rrugë duhet se fshehet një simbol. Si pas shumë kujt, ky zbulim ka vlera që nuk është as pak thjesht material. Disa besime populore shpresojnë dhe shoqërojnë me një kuptim thellësisht shpirtëror zbulimin e një monedhe për tokë. Ata që shpërndajnë monedha përgjatë rrugës son janë shpirtrat që janë të vdekur të dashurit që përpiqen të kombinojnë komunikimin e tyre me ne. Ka dhe nga ata që atrubojnë një kuptim të veçantë bazuar në vlerat e monedhës së gjetur. Në kuzhinën kineze, paraja është një simbol i fatit të mirë, prandaj ngjyra konsiderohet jetë shenjë e mirë. Me fjalë të tjera, gjetja e parave në rrugë mund të nënkuptojë që ju jeni një person veçanërisht i respektuar edhe në jetën e përtejme. Në të vërtetë, është sikur shpirtrat të tregojnë se vlen shumë për ta dhe dëshirojnë të t'japin një sinjal mbrojtës. Të vdekurit komunikojnë nëpërmjet monedhave dhe jo kartmonedhave, pasi ato janë më rezistente dhe gjithashtu për shkak të shkëlqimit të tyre që tërheq më shumë. Kur gjeni një monedhë në tokë, së pari duhet të mbani mend se çfarë mendonit para gjetjes. Është gjithashtu e rëndësishme t'i kushtoni vëmendje monedhës së gjetur. Nëse gjeni një monedhë prej 10 lekësh, shpirti dëshiron t'ju bëjë të ditur se ai ju shikon. Është numri i lidhur me zgjimje. Kjo do të thotë se ju dukeni të keni besim në instinktet tuaja. Është një nxitje për të marrë vendime të forta, sepse kemi mbështetjen e një të dashuri nga përtej. Me një monedhë 50 lekëshe, shpirti dëshiron t'ju tregojë se është pranë jush në një periudhë tranzicioni dhe ndryshimi. Ju do të duhet të tregoni fort dhe guxim të madh gjatë këtij hapi, por duhet që të ndiqni se nuk jeni të vetëm. Së fundmi, nëpërmjet një qindarke, shpirti dëshiron të komunikojë me ju se ju duhet të lini të kaluarën pas jush dhe të ktheni faqe. Me fjalë të tjera, ju siguron që të shikoni një jetë të re dhe të shikoni të ardhmen dhe shpresën me qetësi. Për ata më pak të lidhur me spiritualitetin dhe simbolizimin, ky zbulim mund të nënkuptojë thjesht arritjen në një periudhë të begatisë
dhe gjithashtu nuk mund të tregoj asgjë më shumë për ta. A keni gjetur ndonjëherë parra në rrugë? Sigurisht, por ndoshta nuk e njihni kuptimin spiritual që mund të ketë ajo. Qoftë në rrugën që udhëtoni kur shkoni në punë, gjatë një shëtitje ose në rrugën e parkut, gjetja e parave është gjithmonë një kënaqësi e vogël. Ndihemi me fat edhe kur bëhet fjala për disa qindarka, të pasur ose të varfër, të gjithë çmojmë shenjën e vogël ose të madhe të fatit. Dikush buzqesh i kënaqur, të tjerët janë mirënjohës, sigurisht askush nuk mbetet indiferent. Por çfarë faktor është pozitiv ka gjetja e parave? Ekziston një kuptim spiritual pas kësaj. Paraja ka vlera të ndryshme simbolike, për te imazhëve të shtypur ajo ka një historinë e vetë. Disa besojnë se çdo person i transmeton asaj pak nga vetja, energjisë së vet. Pra çdo kartë monedhë ose monedhë ka një histori personale për te vlerës së saj monetare. Për më tepër, paraja është një simbol i fuqisë. Sa më shumë që të keni, aq më lart do të jetë edhe shkalla sociale. Edhe në kulturën kineze paraja nuk ka kuptime të pastër dhe të thjesht monetare, por është një simbol i fatit. Gjetja e parave pra është shenja një ngjarje me fat që së shpejti do të ndodhë në jetën tona. Spiritualisht të gjesh para do të thotë të vlerësohesh nga banorët e mbretërisë së lartë. Ata mund t'jenë shpirtrat ose ëngjëj ose të dashurit tan që kanë zgjedhur të kenë mënyra të ndryshme komunikimi me ne. Mesazhi është i qartë. Ata duan të thonë se jemi shumë të rëndësishëm dhe të vlefshëm për ta. Kjo është arsye pse shpirtrat zgjedhin qindarka dhe jo kartë monedha. Monedha zgjasin më shumë. Së fundmi monedhat me numrin 1 tregojnë unitet me hyjnoren dhe shpirtrat. Numri 1 është gjithashtu numri i fillimeve dhe prandaj është një sugjerim për të ecur përpara me planet dhe ide të reja. Numri 10 tregon se shpirtrat janë me ne dhe po na shtyjnë të ecim përpara me vendimet tona. Mund të mbështesin edhe forcën tonë për të arritur qëllimet që kemi në mendje. Por çfarë do të thotë të ndërrosh para? Paraja e shpesht është e pranishme në ëndrat tona në forma të ndryshme, me interpretime dhe kuptime të ndryshme në varësi të rastit që po ndërroj. Paratë që meren, humbasin ose dhurohen, monedhat ose preletre, në portofol ose i gjeni për tokë, ka shumë situata që në ndër në ashtyme të marim edhe kuptimin e tyre. Kjo është arsye përse shpesh pyesim veten se cili është kuptimi i tyre. Simbolika si në rast është shumë e pasur, me kalimin e viteve psikologët dhe ekspertët janë përpjekur t'i japin një përcaktim të saktë për te kësaj lloji të ëndrrës. Të shohësh në ëndër para ka këto kuptime simbolike. Le të filloj me bazën. Cili është kuptimi simbolik i parave në ëndrat tona? Paraja është e lidhur me një simbolik të pasur, të shkaktuar mbi të gjitha nga roli i rëndësishëm që luan në jetën tonë të përditshme. Ajo konsiderohet si nga nevojat tona fizike dhe shpirtërore, por mbi të gjitha paraqet një mjet kontrolli mbi të tjerët në pothuajse të gjitha sferat, nga puna në dashuri. Jo vetëm kaq, kartmonellat krijohen të një sigurie e lidhur me të ardhmen tonë dhe janë një mjet ideal për të rritur edhe kënaqësitë tona. Ato gjithashtu mund të marrin një kuptim negativ, duke treguar diçka shkatruese që krijon varësi dhe që çon vetëm në kërkim të fillimit. Në ëndra, paraja gjithashtu simbolizon vlerën që ne japim vetes ose të tjerëve, shpesh edhe pa e kuptuar fare. Por çfarë do të thotë të shohësh në ëndër kartë monedha? Ndoshta ndodh që në ëndër parat janë prej letre. Kartë monedhat zakonisht paraqesin një shenjë pasurie dhe prosperiteti, pasi ato kanë një vlerë më të madhe se që mund të kenë monedhat. Ndërimi këtyre objekteve veçanërisht nëse bëhen në sasi të madhe, do të thotë posedim i sakt dhe aftësive për të realizuar dëshirat dhe projekte tona më të mëdha. Në fakt, bollëku i tyre është një simbol i pasurisë dhe forcës së brendshme, e cila mund të arrihet në mënyra të ndryshme. Bolloku mund të sjellë edhe kuptime i cili është pozitiv kur paratë prej letre mbijnë nga toka ose bien nga qiell, të cilat kthehen shumë të rëndësishme në kuptimin që marrin ëndrat tona për të rritur edhe mirëqenien tonë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.